Piktori i njohur pogradecar Anastas Kostandini ka realizuar në fasadën qendrore të bashkisë së Pogradecit një mozaik të cilin e ka titulluar Iliria. Ky mozaik përfaqëson historinë 2500 vjeçare ilire në selcën e poshtme, aty ku janë të vendosur varet e mbretërve ilir dhe ku është gjetur edhe pafta e krijuar tashmë në mozaik. Pogradeci është një vend i gjetjeve të mëdha arkeologjike, edhe është njihet për varet e mbretërve të ilir. Pogradeci ka një muze modest, ku dominon arkeologjia, është një shenjë treguese e trashëgimisë tonë. Fakti që Mitrush Kuteli ka shkruar kryevepra, poem dhe roman mbi Ilirin, nuk është një rastësi, por është shkruar mbi një territor ku është një nga epiqendrat e Ilirisë. Për kryetarin e bashkisë Ilir Gjakolli, realizimi një mozaiku të tillë është një nga veprat që i mungon të qytetit, duke i bërë jehon një prej periudhave më të hershme. Ne u munduam bashkë me Tason që të sjellim një pjesë ikon të Pogradecit, siç është pafta e Selcës, pra e gjetur në pjesën e varreve të Selcës, që është me një histori që daton në shekullin e 4 para Erston. Sigurisht që ajo është një simbolik e vyer që ka bashkia e Pogradecit për të treguar historinë e lashtësinë që ka Shqipëria apo edhe Pogradeci. Anastas Kostandini bashkë me autorë të tjerë ka qenë pjesë e realizimit të mozaikut në Muzeun Kombëtar në kryeqytet, ndërsa ky është mozaiku i parë që ai realizon për qytetin e Pogradecit.